Sot në basdite i kërësuar nga titularët më të lartë të Federatës Shqiptare të Futbolit, presidenti Micho Papadopoli dhe sekretari Suleman Starova, njësët për në Sloveni delegacionin sportiv në përbërit të cilë janë dhe futbolisët e ekipi tonë përfajsus që do të gjithlojnë takimin e prapa për eliminatorit e Euro 2000. Si që kemi njënë rëdhe në edicionit e më pashme, trajneri Hafizi në famunësi për të kërë gumullimin në Shqipëri dhe të takohet sot në Ljubljan me futbolisët që luen njështë vëndit të ti me Sprakoshën, Beqajnë, Shulkun, gjam, Gjumbën, Durën, Belajnë, Vatën, Kolla, Dalipi Muratit Tare Rakli Muka Halili Bogtani qori nga i cili të dalë dhe një mëdhjet që i unë. Ndërsa ekipi përfeqësus i shpresave, 21 vjeqarve, i drejtuar nga trajneri Bujar Kasmi e ka zhvilluar gomlejme në krujë, dhe formacioni bazë do të dalë nga këta lojtarë, nga Mustafa, Sina, Pisha, Lako, Ahmataj, Devoli, Qosa, Aslani, Tiko, Gjafa, Arbëri, Merkoqi, Dibra, Dura, Baba Musa, Abdullaj e tjerë. Ekipi Shpresave do të luaj takimin nesër në orën 17, ndërsa ekipi në përfaqësues i të rritërojë të mërkurën në orën 20. Me lajmet për fundit, Për tani, se delegacioni do të njëjojmë në edicionin informativ të orës 19:30.